Gjdo vit në stinën e ftohtë, fëmijët preken nga infekcionet virale dhe nga viruset, thonë mjekët në pediatrinë e Lushnjës. Infekcionet e rrugëve respiratore dhe rrugëve intestinale janë karakteristike për këtë periudhë. Fluksi i nisur në muajin dhjetor vazhdon edhe në ditët e para të janarit. Nga 70 deri 80 fëmijë të moshave të ndryshme kanë kërkuar ndihmë mjekësore në pediatri. Rastet e rënda nuk kemi patur, edhe pse ka patur rreth 10 shtrime në ditë, thot mjekja pediatre Hatice Spahiu. Fluksi ka qenë i shtuar në ditët e fundit të dhjetorit, vazhdon akoma në ditët e para të janarit. Përgjithsisht janë fëmijë që paraqiten me simptomat të çrregullimeve intestinale, që përjashtohet patjetër edhe një lloj tip virusi, enterovirozat, të cilat karakterizojnë mendjesinë e vjellave, dhimbjet e barkut të fëmijëve, këputje, mungesa në oreksit, po gjithashtu pa përjashtuar dhe temperaturë. Kemi format të tjera respiratore të cilat paraqiten me koll të thatë, koll të lodhshme, kolla që ndodh më shpesh në gjumë fëmijëve dhe në mëngjes, dhe përgjithsisht pas 48 orëve komplikohen edhe me bronkopneumoni. Rastet janë të gjitha të dominueshme, paraqiten urgjencën pediatrike raste të cilat nuk dominohen temperaturat e larta nga antipiretikët të cilat nëna i përdorin në shtëpi, dhe janë të detyruar të vinë të rehidrohen me perfuzione dhe të qetësojnë dhe temperaturën. Raste rënd nuk kemi pasur, janë raste të cilët me terapit 24 orëshe apo terapit ditore dhe ato më shumë se sa një ditë, janë qetësuar dhe kanë dalë të shëndetshëm në shtëpi. Rikthimi fëmijëve në shkolla dhe kopshte këtë semestër të dytë, pas gati 2 javë pushimesh dimërore, po ndikon në përhapjen e virozave të stinës. Mjekja jep disa këshilla për kujdesin ndaj fëmijëve. Këshilla në këto momente, pasi shkollat kanë filluar, kopshtet, çerdhet janë pranishme, grumbullimi i fëmijëve është akoma më i madh e bën të mundur shtimin e rasteve me viroza. Thash që është viroza e sezonit në cilën e çdo vit në këto sezone kemi fluks të shtuar të fëmijëve që favorizohet edhe nga koha, favorizohet edhe nga grumbullimi i fëmijëve. Dhe këshilla ime në këto momente do të ishte sa të keni mundësi fëmijëve dieta të pasura me lëngje, dieta të pasura me vitamina, me perime fëmijëve të vegjël, gjithashtu dhe ndryshimi i ambienteve. Ka shumë si ambienti i mbi ngrojes dhe kontakti me ndryshimin e temperaturave të jashtme. Prandaj kujdesi do të jetë nga nëna te veshja, te kushqimi dhe te mjedisi ku ata të cilën jetojnë. Raste me COVID nuk ka, përveç 2 rasteve në muajin dhjetor, pasi të gjithë pacientët kryejnë testin e COVID-it.